Për shkak të sulmit, kibernetik ndaj e Albania të raportuar një dit më parë, një sërë shërbimesh që qytetarë të merlin online janë pezulluar. Kjo ka shkaktuar kaos dhe paqartësi. Ministri Arsimit e Viskushi njëftoj se registrimit për klasat e para dhe të djeta janë shtyrë, dhe në një moment të dytë. Kjo ndërprerje nuk do të të nikoj as pak në procesin registrimit. Në vëhim do të ju informojmë për sëri për i hapin e aplikimeve dhe afatet e reja të registrimit, shprejet kushin e reagimin e sajë. Po ashtu as Ministria e Jashtme nuk ofron dot shërbime konsullore. Qytetarët nuk kanë dot akses në e-Albania për të aplikuar dhe për të marrë dokumente biometrike. Ky pezullim i shërbimit, sipas Ministrisë, ka preku të gjitha konsullatat shqiptare në botë.